Rikthimi i sëmundjes së antraksit në Shqipëri dhe prekja 5 personave ka rritur panikun në popullat, veçanërisht tek fermerët. Veterineri i qarkut Shkodër Selim Kraja tha se në këtë qark është një vatër vaksinimi dhe 7000 krerë janë nënshtruar procesit. Sëmundja shëgullore është kë e përhapur në tonë botën, nuk është e përhapur vetëm në Shqipëri, është sëmundje që bjen me rast, domethënë nuk është sëmundje masive, dhe kryesisht sëmundja përhapet nga pakujdesia. Der vite më parë kena pas vaksinim total të krerëve, po të e pase i njëti dëmtim ishte si me i vaksinu, si mes me i vaksinu, qeveria ka hartoj një strategji ku lejohën dhe më honë futën në vaksinim vëmë vatrat 5 vjeqare, dhe më honë 5 vjetë rësht. Për mu rezultatet janë shumë pozitive, qarku i Shkodrës ka vetëm një vatër në bashkinë Vodens, fshatin Melgush, i cili mërështë në 7000 krerë bakti të gjithë kategorive, të cilat janë vaksinu kokë më kokë përveç barësave të rama që do vaksinuhen në vjeshtë. Veterineri Kraja tha se Shkodra është një zonë e pastër, pavarësisht numrit të madh të baktive dhe fermave, ndaj nuk ka asnjë vend për panik. Nuk ka një vend për panik, Shkodra se ka problem këtë smundje absolutisht, pavarësisht se gjitha fushat e trumshit, gjithë fushat e trumshit është quhet zonë e mallkuame, po me masat që janë marrë këto 15 vjet, kjo smundje është futur në kontroll, kryesisht duke u marrë me grupusin e kadavrëve, pra ka vetëm urdhën nga kjo smundje, e cila është burimi kryesor për përhapjen në natyrë nëpërmjet ujërave sipërfaqësore ose nëntoksore. Infektimi me antraks i 4 banorëve në Përmet dhe Gjirokastër, si dhe një tjetër i dyshuar në Elbasan, ka alarmuar autoritetet shëndetësore. Ekspertë të Institutit të Shëndetit Publik janë në kontakt të vazhdueshëm me specialistët e tyre në terren, me qëllim mbajtjen nën kontroll të situatës. Antraks i përhapet nga kafshat tek njeriu dhe të gjithë këta të prekur kanë ardhur si pasojë mos vaksinimit të kafshëve apo problemeve me vaksinimin, ndërsa sa i takon Shkodrës duket se nuk ka vend për panik, pasi vaksinimi është në fazat përfundimtare.